אליב בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליב בצד שהיא פחת דלדה סלאם עליכם ורחמת אללה וברכתו תנדרו ארשיקווס Takojmë i kështu për të vazhduar me shkronjen e radhës. Sot me lejet zotit do të përmenim shkronjen M të gjuhës arabe. Emri i saj i plot është Mimun. Shkronja M e gjuhës arabe plotësisht shqiptohet sikurse shkronja M e gjuhës shqipe. Shkronja M e gjuhës arabe, kur është e vetme, ka këtë formë. Jemi këtu, shiqoni. Nga këtu, vazhdojmë kështu, dhe shkojmë tutje. E fillimit, ka këtë formë. Prej këtu ku jemi, shkojmë lartë edhe vazhdojmë tutje. Shkronja M, e mesit, mund të jetë. Jemi të shkru për shambu, shkojmë poshtë dhe e bëjmë një së me qytë rumbullak të vogël edhe vazhdojmë tutje. Shkronja M e fundit ka këtë formë. Jemi kështu, vazhdojmë edhe shkojmë tutje. Kemi të kjartë se si shkruhet shkronja M? Po. Se si shqiptohet ajo? Po. Nuk ka ndonjë karakteristikë që e dallon prej shkronjës M në gjuhën tonë. Shkronja M, kur është me fetha, në të gjitha rastet, lexohet me. Shkronja M, kur me kesra, në të gjitha rastet, ajo, lexohet? Mi. Shkurt, mi. Shkronja M, kur është me dhamme, në të gjitha format, ajo, duhet lexuar? Mu. Këtu ishte mi, këtu ishte mu. Në çdo rast, lexohet? Të cila shkronjë vokalet jenë të shkurta dhe ato në form të detyruar. Shkronja M, kur është me të nvinin N, mundet me qenë kështu. Po, mundet me qenë edhe në këtë form. Men, mundet me qenë edhe në këtë form. Men, e mundet me qenë edhe në këtë form. Si lexohet? Men. Men. Shkronja M, kur merë të nvinin in, është në këtë form dhe asë një herë, në këtë form, asë një herë, në formën e mesit, ndërsa në formën e fundit, po. Ajo mund të jetë, ndëherë në formën e vetme, e gjithë herë, ose zakonisht mund të jetë në formën e sajtë fundit. Shkronja M, me të nvinin unë, mund të vije në këtë formë si e vetme, mund të asnjëherë nuk mund të vije në formën e fillimit, asnjëherë në formën e mesit dhe zakonisht ajo duhet të jetë në fund në këtë formë. Jemi të qartë deri këtu? Po. Shkronja M. Shkronja M. Kur ka sukun? Men. Këtu ishte min, dhe këtu mun. A du të zgjatër? Jo, detyrimisht shkurt. Detyrimisht shkurt. Shkurt, shumë bukur. Edhe kur është vokalizuar, edhe kur është me tenvin. Shkronja M, kur ka sukun, kemi përmend, sukuni nuk mundet me ardhë në fillim të fjales, por ai vije në mes ose në fund. Prandaj detyrimisht duhet të ketë diçka para. Si lexohet kjo gëzim?
M. M. M, bukur. M. A do të lexojmë M? Jo. Amar, a guxojmë ta zgjasim M? Jo, detyrimisht shkurt. M. Ashtu bukur shumë. Shkruani M, shiqoni. Kur dëshirojmë ta zgjasim, shkruani M. Kur dëshirojmë ta bëjmë U të gjatë. Natyrisht ajo do ta ketë vokalin dëmë. Plus, çfar do të ketë? Vav. Vavi duhet të jetë i pavokalizuar. M me dëmë plus vav e barabartë me mu të gjatë. Kur dëshirojmë ta zgjasim, shkruajmë M me vokalin e gjatë i, atëherë natyrshëm ajo duhet të jetë e vokalizuar me kesra. Plus saj do t'i vije shkronja J. E pa vokalizuar, pa sukun, pa tenven dhe pa asnjë shenjë që e bën atë të lexohet dhe duhet të jetë në këtë formë. Si lexohet kjo? Mi. Mi, bukur shumë. Tutje, nëse dëshirojmë ta lidhim shkronjen M, po shkojmë, po e lidhim ndërmjet veti, marrim shkronjen M të fillimit, më pastaj e bashkojmë, e lidhim me shkronjen N të mesit dhe e përfundojmë me shkronjen M të fundit. Po zëm kësisoje. Me, mi, mu. Skarën si herë mund të jetë koka sipri, herë mund të jetë koka pusht. Dhe më thonë, nuk ka rëndësi ashtë kështu, nuk ka rëndësi ashtë kështu. Rëndësi ka dhe më thonë që format e sana janë të tila. Kemi të fjarë dhe këtu? Po. Shkronja M. Në regu, shumë. Si duhet ledzuar, kur është e vokalizuar me U të gjatë dhe me I të gjatë? Sa tone muzikore, sa takte duhet? Dy takte ose dy tonë muzikore. Përndaj të dy takte e në mu, apo? Jo. Po si? Mu. Mu. Me këtë rast, si duhet të aledzojmë enis? Mi. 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 Sa dy takte. Buko shumë. Ndërsa krejt kjo, minire? Me, mi, mu. Me, mi, mu. Keni kujdes. Julius, kujdes të shtuar. Mos e përzijeni shkronjen M të mesit me shkronjen H të mesit të cilën e kemi mësuar para kësaj shkronje. Prandaj, nëse kesh me qenë M e fillimit për zona me shkronjen H, ka dalim prej M edhe M. Jemi të kjo, po flasim gjithar për ato të mesit. Në regu, e bojmë një rezume të shkurt në lidhje me shkronjen M? Në regull, shkronja M, emri saj i plot është Mimon. Shqiptohet si? Shqipe alfabetit të gjuhës Shqipe. Si shkronja M e alfabetit të gjuhës Shqipe. Këto ishin format e saj dhe përmendëm s'ka rëndësi koka, a është sipri, a është poshtë, nuk ka rëndësi e. Gëzim, kër shkronja M, merë fetha. Si do të aledzojmë atë? Me. Amar, kur shkronja M, merë kesra, s'na interesën pozita ku gjendët ajo në fjallë, forma e soj, si do të aledzojmë? Mi. Mi. E nisë shkronja M, kur ka damme, pa morë për asysh në cilin form gjendët ajo, si do të aledzojmë atë? Mu. Mu. Gjatë apo shkurt? Shkurt. Për dalim, dhe më thonë, pre këtynëm, në regullë. Minire, kur shkronja M, ka të nvinin N. Si du të aledzojmë atë? Men. Albana, kur ka shkronja M, të nvinin N, si du të aledzojmë atë? Duhet të lecuar min. Min, shkurt. Nida, shkronja M, kur ka të nvinin N, si du të aledzojmë atë? Mën. Mën, dhe më thonë, detyrimisht du të jetë shkurt. Edhe të nvinin, por edhe
kur është e vokalizuar atje. Para se të dalim në përsëritje këndej, do të përmendim pse nuk na vihesh të vini in edhe të vini on në formën e shkronjes m të fillimit edhe të mesit. Pse nuk na vije? Për arsye se të vini asnjëherë nuk guxon të vije në fillim të fjalës e as në mes, por detyrimisht ai duhet të vije në fund të fjalës. Ndonjëherë ka rast kur mundet me ardhë edhe si në shkronjë të vetme. Këtu ka ardhë elifi, prandaj ne ka mundësu me përdor shkronjën m të fillimit dhe shkronjën m të mesit, për shkak se mbaron me elif. Të nvini n, ndërsa këne nuk mund të vokalizëm me të nvinin n, n edhe n. Në regull, gjithashtu patëm, kur është me sukun shkronja m, do të jetë shkurt, sigurande. Ndërsa nëse dëshirojmë ta formojmë shkronjën m me vokalin e gjatë u, gëzim, atëherë ajo duhet të jetë natyrshëm e vokalizuar me dhamme dhe asaj duhet të japim çka? Shkronja u. T? Pa vokalizuar dhe pa asnjë shenjë dhe bëhet bukur. Minire, shkronja m, nëse dëshirojmë e bo të i të gjatë, si duhet të vim dhe të ky rezultat? Duke i ashtuar shkronje një pa e pa vokalizuar. Po, por aja më parë duhet të jetë shkronja me kesra, kesra. Bukur shumë, bukur shumë. Në regull, ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjën m? Jo. Nëse nuk ka diçka të paqartë, atëherë fillojmë për me lexu. Urna Marte, lutëm, rreshtin e parë. M. Mem. Bukur. Neumun. Neumun, bukur. Neumun. Mi, ni, jën. Shumë bukur. U, mun. Bukur, shumë. Minire, mund të vazhdash? Du, të, mu, të, ro, bi, je, tërn. Bukur, shumë. Mi, mi, jën. Bukur. U, ri, dë. Shumë bukur. Mu, ni, bi, jën. Bukur, shumë, Minire, bravo. Enes, mund të lexosh rreshtin e tretë, të lutem? Dë, me, rët. Bukur. Më, rë, di, jën. Bukur. En, di, jën. Bukur. Em, rën. Shumë bukur. Si, ni, jën. Bukur, shumë. Nida? E, en, tan. Bukur. Mu, ri, tan. Bukur. Si, bon. Shumë bukur. De, mi, rën. Bukur, shumë. E, de, me, jën. Bukur, shumë. Shumë bukur. Gazim? Berë. Mu, dhe, tërnë. Bukur. Unë, dhërë, mundë, dhu, dhu. Dhë. Dhë. Bukur. Meu, tërnë. Shumë bukur. A em, te a. Tem rënë. Tem rënë. Pan. Albana? Met ratën. Bukur. Mete i jënë. Shumë bukur. Uer dhe tërnë. Bukur shumë. Me u zëm. Mashallah, shumë bukur. Min. Shumë bukur, shumë bukur, mrekullu shumë. Enis? Ej, din. Bukur shumë. Mu, ni, rën. Mashallah. Mu dhe rën. Bukur shumë. Mi, ni, rëtën. Bukur shumë. Bu, ne. Shumë bukur. Nida? Të, re, dë. Shumë bukur. Mem, nu, nën. Bukur shumë. Dej, nën. Shumë bukur. E, me, ni. Bukur shumë. E, mi, rën. Shumë bukur. Shumë bukur. Ka diçka të paqartë në lidhje me atë çfarë u përmend për shkronjën m? Jo. Në rregull. As në të lexuar s'keni problem? Jo. Të dashur shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjën m. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.